Në zgjedhjet lokale do të përdoret metoda me gjurmë gishtash, por shumica e partive kërkojnë edhe lista të hapura. LSDM-ja me shpresë se kjo gjë do të realizohet. I mora intencija të veruam dhe këkit. Besoj se do të ketë sukses qëllimi për lista të hapura për këtë zgjedhje, me të vërtetë të zgjidhim njerëz cilësorë, jo njerëz të cilët do t'i kënaqin apetitet e tyre personale. Në drejtim të asaj se çfarë do të gjendet në listat e këshilltarëve. Duke modernizuar dhe zhvilluar LSDM-n, tani do të vendosim standarde dhe kriteret e larta në mënyrë që do mund të jeni pjesë e listës së kandidatëve për këshilltar të LSDM-s. Kësaj iniciative janë bashkangjitur edhe tri partitë të koalicionit PLD, DOM dhe Lindja Demokrate. Në kuvend janë dorëzuar edhe propozim ndryshime të kodit zgjedhor, me të cilat propozohet edhe përfaqësimi i drejtë gjinor në listat e kandidatëve. Por sa është e pranueshme kërkesa e pushtetit për zgjedhjet parakoshme parlamentare bashkë me lokalet. Nga LSDM-ja thonë se deri më tani dy herë kanë konfirmuar shumicën në kuvend. Liderët në VMRO-DPMNE postojano në javë. Lideri i VMRO-DPMNE-s vazhdimisht paralajmëron se do të ketë shumicë të re në kuvend. Nuk e di çka ndodh atje. Matrica e tyre e cila nuk ka ndryshuar fare u shërben vetëm për të ruajtur pranë tyre anëtarësinë. Të ushqiet trupi i tyre votues. Normalisht se qëllimi i çdo opozite është të arrijë në këtë zgjedhje parakoshme parlamentare. Ky është argumenti politik i çdo opozite në botë. Normalisht se edhe VMRO-DPMNE-ja dëshiron të ketë zgjedhje parakoshme parlamentare. A do të jenë bashkë me lokalet, që është një termin logjikshëm, a do të ketë termin tjetër, varet nga shumica parlamentare. Në fillim të prillit, kuvendi sipas marrëveshjes së Zaevit dhe Mickovskit anulloi zgjedhjet lokale për 2 javë për shkak të zbatimit të regjistrimit të popullsisë, por nuk përjashtohet mundësia që të shfrytëzohet edhe afati maksimal për 6 muajve. Përshtyrje të zgjedhjeve do të organizohen në pranverë të vitit të ardhshëm.